Horoskopi ditës së sotme. Dashi, ditë mjaft e qetë kjo e sotme për ata që janë në një lidhje, do jesheni gjatë me një sy tjetër dhe gjithçka ka për t'ju ecur për mrekulli. Beqarët do realizojnë takime pafund, por asnjëri nga personat nuk do t'ju ambushajë shumë mendjen sa për të filluar një lidhje. Demi, pozicionimi i Marsit do jetë i mirë në jetën tuaj në çift, do merrni vesh për çdo gjë me personin që keni në krah dhe do t'i harroni problemet e së shkuarës. Beqarët do bien në dashuri me një person më të vogël në moshë, por me një shpirt luftarak dhe teje të matur. Binjakët, do jeni të parezistueshëm sot ju të dashuruarit dhe do dashuroni si të çmendur me njëri tjetrin. Çdo moment do jetë fantastik dhe do përjetoni emocione dhe kënaqësi pafund. Beqarët nuk do jenë në humorin e duhur dhe do i refuzojnë ftesat që do t'ju bëhen. Gaforia. Ditë e zakonshme dhe pa probleme kjo e sotme për ata që janë në një lidhje, do ndjeni më së miri në krahët e partnerit dhe emocionet do të jenë të njëpasnjëshme. Beqarët nuk do jenë me fat në dashuri dhe nuk do ndryshojnë dot statusin e tyre. Luani. Marrëdhënia me partnerin do të jetë goxha e ngrohtë gjatë kësaj dite, do qëndroni më shumë kohë me të dhe do flisni për çdo lloj gjëje pa patur aspak problem. Beqarët do vazhdojnë të mbeten vetëm sepse mundësitë që do t'ju jepen nuk do të jenë aq të mira sa kanë ndëruar. Virgjëresha, ditë shumë e turbullt kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje, nuk do merrni vesh për asgjë me partnerin dhe problemet do të jenë të njëpasnjëshme. Beqarët do njihen me persona interesante të cilët do i bëjnë të ndihen mirë. Peshorja, do keni mosmarrveshje të mëdha sot ju që jeni në një lidhje dhe për asnjë çast nuk do të jeni të qetë. Të dy do bëni gabime dhe asnjëri nuk do ta ul lundën. Beqarët nuk do ndryshojnë dot statusin gjatë kësaj dite, por miqt nuk do t'i lënë për asnjë çast të mërziten. Akrepi, dita s'pak e mirë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje, do ndjeni njëherë pas here keq dhe nuk do dini nga t'ja mbani. Beqarët duhet të presin e disa kohë nëse duan të kenë në krah një person me vlera dhe që ti di t'i respektoj. Shigjetari, do jeni të vendosur t'i zgjidhni një nga një probleme gjatë kësaj dite ju të dashuruarit dhe ardhmja ka për të qenë më e qetë. Beqarët do mundohen gjatë kësaj kohe të gjejnë personin e duhur, por mundimi do t'ju hik më kot. Britsjapi, çastet e lumtura do jenë të shumta sot për ju që jeni në një lidhje. Shfrytëzojeni sa të mundni çdo sekondë dhe keni për të përjetuar ndjesi të forta. Beqarët do jenë në ajër dhe nuk do përfitojnë nga ftesat që do t'ju bëhen. Ujori, do dashuroheni pa dorashka sot ju që jeni në një lidhje dhe do filloni ta shihni me një sy tjetër të ardhmen. Partneri do ju përgatisë edhe surpriza. Beqarët do reflektojnë gjëra gjatë sot për atë që duan të bëjnë dhe më pas do fillojnë të joshin personat që do t'ju pëlqejnë. Peshqit, ambienti ujor do të jetë i favorshëm sot për jetën tuaj në çift. Do pajtoheni me partnerin dhe ardhmja ka për të qenë shumë herë më ndryshe. Beqarët do kenë një ditë të zakonshme pa ndonjë takim brez lënës.